Respektimi i kritereve të mbjelljes tek pemtoret e reja do të bëjë që rendimenti i prodhimit të fermerve të jetë i lartë më pas. Specialisti i sektorit të pemtarisë në qendrën e transferimit të teknologjive bujqësore në Vion Telha u bën thirrje fermerve që të konsultohen me specialistët e bujqësisë në mënyrë që mbjellja e fidanëve të rinj të bëhet në mënyrë korrekte dhe shumë e rëndësishme është që të respektohet distanca e mbjelljes në pemtoret intensive. Ai gjithashtu shton se kryesore është përzidhja e kultivarve, për të cilët kërkesa në treg janë të larta. Për mbjelljet e reja, ne rekomandojmë që në pemtoret intensive të përdorin distanca të afërta. Pra, nëse përdorim në shartesën me nëndë dhe të grupit të kësaj serie me nëndë, duhet që kultivarët e përdorin në këtën shartes të rritët, dhe më të vendosim në distanca më të afërta, kryesisht 3 gjysëm ose 4 metra rrishti nga rrishti, dhe bima nga bima shumë afër 1 deri në 1.5 metrë largësi, kjo në varësi të mbi shartesës, pas i shikojmë domethënë disa kultivar paraqesin një rritje vegetative të lartë krahasuar me kultivarët e tjerë, për shembull Fuji ka një rritje goxha të madhe, do thoja në raport me kultivarët e tipit Spur, kultivarët Starking që vendosen më afër. Prandaj gabimet në vendosjen e distancave të mbjelljes do të na shoqërojnë përgjatë gjithë jetës së pemtores. Prandaj këto gabime duhet eliminohen që në fillim të krijimit të pemtores, pra të vendosen sakt distancat e mbjelljes me qëllim jo vetëm të rritim numrin e bimëve për njësitë sipërfaqes, por të shfrytëzojmë maksimalisht atë sipërfaqe të vogël që ne kemi në dispozicion, pasi dhe dim që toka bujësore është shumë e kufizuar dhe kemi marrë një sipërfaqe të vogël për frymë dhe duhet ta mirë menaxhojmë për marrjen e një maksimumi prodhimi dhe shërbimet jenë të vleshme të justifikojnë sasin ose rendimentin e planifikuar për kulturën e mollës. Rajoni i Korçës mbjell masivisht frutin e mollës dhe pikat më potenciale ku prodhohet ky frut janë zona e Devollit, Zvirinës dhe Dvoranit.